Me ndeshjet e javës së 9 përfundoi rrethi I parë I kampionatit në ligën e parë. Rrethi I parë I kampionatit kaloi pa asnjë befasi, pasi dy skuadrat pretenduese për krerën e tabelës, Shkëndija dhe Vardari, nuk kanë ndonjë konkurrencë të theksuar nga skuadrat tjera. Shkëndija në 9 ndeshjet e zhvilluara ka një bilanc prej 8 fitoreve dhe vetëm një disfat, me golaveras 27 me 9 dhe me 24 pikë të grumbulluara, pra një serial fantastik për 7 fitoreve radhazi. Të të varet në krahasim me ekipet e tjera në radhët e veta ka një super futbolist Ferhan Hasanin, I cili me 11 gola të shënuar është golashënuesi më I mirë në këtë pjesë të kampionatit. Kampioni në fuqi Vardari I Shkupit aktualisht mban pozitën e dytë me 23 pikë me 7 fitore dhe 2 barazime, me golaverash 24 me 5 dhe 23 pikë të grumbulluara. Ekipet e tjera pretendojnë mesin e tabelës janë Sileksi me 13 pikë, Mladost Sarev Dvori me 12 pikë, Shkupi me 11, ndërka që në këtë grup hynë edhe Rabotnički dhe Bregalnica që kanë nga 10 pikë. Tre skuadrat më të rezikuara janë Turnova që aktualisht ka 9 pikë dhe sidomos Renova me 6 pikë dhe Metalurgu që ka vetëm 5 pikë. Pauza dy javore që do të pasoj për shkak të obligimeve të reprezentacionit për ndeshjet kualifikuese kundër Ukrainës dhe Bielorusisë është një rast I mirë që skuadrat që janë në pozitat e fundit të konsolidojnë radhët e veta për ndeshjet e rrethit të dytë të kampionatit.